Grun, se kam marrë vesh që ke gru, ta qi grunën, atë kurvën që ke në shpi, atë baxhellën. Ta qi atë baxhellën unë që ke, pjellë motre, ta qi grun, motër qim. Dil herë, dil. Pjellë motre çun, po s'ta qiva motrën ku e ke. Rëp qimi mutit. Sha grun time ti pjellë motre, gruja ime shtatzan, a kupton pa ça faj ka gruja ime se po edhe unë ça faj kam valla. Po s'i kam bë mër asnjë gjë mër njerëz, nuk e kam sha mër më vdekt motra as as s'i kam ra ndonjëherë në qafë atij lloj robi. A kupton? Nuk i kam ranë mër një një në jetën time atij pjellë motrës në qafë. Ja qifsha rob në pjellë i herë s'e kam shajt as nga familja, as e kam tall, as e kam lujt, as e kam as i kam bo asnjë gjë mër njerëz, për kokë çunit s'e kam sha i herë valla. I herë o vlla me i ra në qafë burrit tuj, asnjëherë s'e kam ngacmu. A kupton? E kam lënë hall të vet. Kurrë nuk e kam ul, kanë me të fut në bagazh. Ja u qi motrat në pjellë, pjellë mo, prit t'i pi nja dy gota se ta qi motrën. Duro të qifsha robt. Se kështu e kapi kallashin unë. Sa t'ja fusi dy gota, direkt me kallash në dorë, ju qiva motrat ku jeni. Se esëll varri karin, rrim tu menu Shumë gjona. Ja fus dy gota, ju qiva motrat, kallash në dorë, ju qiva racën. Duro, një vetëm sa dredh këtë. Ja, duro me një minutë, as duro dote? Duro të qifsha robt në pjellë sa t'ja fus dy gota. Asnjëherë nuk bëj punë esëll. A kupton, unë jam tip që asnjëherë nuk bëj punë esëll. Kur du me bë një karllik, Kur du me bo për shembull që du me ngordh leprin ja qi motrën ja fus nja 3-4 gota dhe nuk ka mo ka morra rë nuk ma kari hiç hiç nuk ma kari ja t'ja fus një herë ja t'ja fus një herë ja t'ja fus një se po s'ja qiva motrën me qenë i pim o daku me qenë i pim ja qi motrën kujdorë O s'ma kari hiç o vlla, më duket vetja Tony Montana me rob shpije. O s'ma kari o vlla. Prandaj pi, që të më duket vetja Tony Montana daku. A do rri vetëm tap. A kupton se esëll. O guç, o pidh rëpsh. Po si më dha rrije 40 vjeç o vlla i ço probleme familjes te shtëpia më dha, nonës. Se nona jote s'ka faj o bishe se. Gjynaf e shkreta vlla, po na i bo Allah se dhe unë e shaj e bëj, po Normal që e shaj se më sha grun o të qifsha robt në pjellë. Më sha grun shtatzan, a kupton? Gruja ime mërzitet. Se shtatzan o burrë, një një femër që është shtatzan, mërzitet, a kupton, ka tjera emocione, gjona, rrin, stres, kam qenë tu e hum i fëmijë unë këtu, për muhabete TikToku. O guç, ta qi familjen mu në pjellë, o rëpqim. Asa Klevisi Korçës nuk je mër të qifsha robt, se Klevisi Korçës e ma gjyshen, kurse ti pjellë motre ke shku ju ke bo barrë gjyshes, o rëpqim çun, o pjellë motre djalë, dole aty ti, nuk kam telefon, dil er të qifsha motrën puno aty se të qiva motrën pjellë. Dil puno motër qi muti, ee, do bosh bamirësi ti, pjellë motre, ti bamirësi tu sha femra shtatzan, o ta qifsha familjen pjellë, ngjoni shtu ju. Ju që e supertoni me gifte, kam për t'ju sha dhe juve, me rob shpije. Prit herë t'ja fusi got, ngjoni këtu, hasmin tim nuk ka pjellë motre që, që e furnizo me lek, se nanë e motër do t'ju qi robt edhe juve. Hasmin tim pjellë motre se e furnizo me lek, hasëm i kam dhe ata. A morët vesh, po prit të pi çik, se do ju sqaroj unë. Sha motrat në pjellë. Qifsha motrat në pjellë me botit fortin, unë të shof që në sy qa motër qimi, qa frika caku jeti, o rëp qirë. E di si të njof unë, unë që në fizik njoh ti e rëp që dil nga shpia të qifsha motrën. Pse s'dole mram nga shpia? Të qifsha rëp në pjellë. Nuk e di si s'ti qin rëp në njoni më dha. Ja kupton, nuk e di me bo ti si, si i fort, o pjellë rëpsh, ti si i fort, o të qifsha motrën. Kam gjujt unë në acid. O ta qi motrën që acidi se ta qi motrën pjellë. S'ka acid pjellë motrë që më bo përballë, o rëp qirë. Ti vetëm dil nga shtëpia se po s'ta qiva motrën. Qofsha më rëpqimi i Shqipërisë, vetëm qoftë se del ti herë nga shtëpia, të vish në Tiranë, hape live-in, jo në Allias, se në Allias ta qin motrën ty. Në Allias ta qin fisin në pjell, tu të prit janë. Ty edhe kush ke në njoni që të vije ty nga mrapa Për muhabete TikToku le të vinë edhe ata që të mrojnë ty, të vinë dhe ata që të mrojnë. E ta shohim ti kush na mron neve. Ti vejmë në peshore. Ka ke ti me të mrojt e ka kam unë me të mrojt. Ju shy nga bytha, kari. Byth qirë, rëp qirë, motër qirë, ta qi grun mu në pjell. Ta qi grun, pse s'e nxjerr grun, të qifsha grun pjell. Pse s'e nxjerr grun, ta qi grunën. Ta qi grun, mu n'pjell ta, edhe babën ta shurrej në varr, motërqir, ta shurrej babën në varr, qiva rëp. Motërqi muti, të shaj nga baba se aty djeg ty, se dhe mu më djeg te gruja, të qifsha rëp, kur ma sha grun shtatzan. E di sa më djeg mu kur ma sha grun shtatzan ti? A kupton? Më djeg fort. Edhe normal, unë, a më sha nga gruja shtatzan, gruja ime në hallë ti, do me bë famë ti me grun time, o pidh ropsh, ke ngel ti me, me, me 300, do me bë gru, famë, unë të qi babën, mu n'varr ta shurrën varr ja bëj. Varrën varr e shurroj s'ma kari hiç, a veprim i mirë, a veprim i keq. Si të ma shajnë grun time shtatzan, pa i pas as hak as hile as joni. O fire, shyqyr që dole nga burgu. Si të ma shash mu grun, pa të bë gjo, Unë ta qi racën pidh mër pidh motre djalë, o rëpshi muti, o djalë pa sedër, o pidh motre. Ke shku edhe atëherë kur kishe shku grus time e kam lënë, i kishe bë koment zemër, me rëp shpirë, pidh i motre se pa i bë gjore, më vdekt motra. Kishe bë koment grus time zemër. A kupton? Edhe Po se ça do më thot mu Denisa, se s'do rrit më thot mu Denisa, avari karin e këshu gjona, se normale, burë, se i femre mirë, nuk trego gjona këshu karliqe, se, a kupton, nuk është, ça do më thot, mërzitem, të bohem, se normal që do mërzitem, nxirri provat, po më vdek çuni, o kara, se s'rrej, se s'jam rrot kari. Edhe, Kshu puna Adaku. I kishte shkrujt mesazh zemër, gjona dhe prap, a kupton, nuk nuk e shava. E futa live, bona kështu, kisha për mrena me ja qira. E ne, femre e mirë, thot njoni, dhe qesh, ngjorë të qifsha motrën ty, ngjo. Rëpqim. Po ça do më thot mu gruja ime, sa veta i shkruj në Instagram. Edhe ngjoni tu se më thoni në herë për grun, që gjasme, o shoku, ne jena çifti më i famshëm në botë. Gruja ime ka brende me ton kompanitë e botës, me Fashion Nova, që është janë ton modelet e botës. A kupton, gruaja ime ne jena të famshëm, gruaja ime është 22 vjeçe, unë nuk e kam gruan 50 vjeçe, shok. Ne kemi zgjedh këtë botë, jena të dy të famshëm, jena të dy që merrna me me këtë punë. Gruaja ime më sjell 12000 euro në muaj, mua shoku, vetëm nga reklamat. A kupton? Edhe tani Neve nuk jemi, unë nuk e kam marrë grun nga mali e po e fus në TikTok. Grun s'e kam fut ndonjëherë grun as TikTok, dhe di me e fut dhe live, me i thënë kap leke e gjona, po nuk e du se jam unë këtu. Gruaja ime bën reklama gjona dhe ju që pare, edhe juve që paragjykoni në herë që thoni jo po kshu e këne. O vlla, ne jena ne jena familje që, e kupton, jena të dy të famshëm, mena me rrjete sociale, mena me këtë gjë, e kupton, e kena punë. Nuk është se tani jena të famshëm o vlla, ça me bo bishe. A kupton? Po jo me dal me sha ti grun time. Më shkrujti një gango këtu hërëp, që ja kam shkrujt emrin Illuminati hërëp. Vetëm shenjën e synit ka të Illuminati. Mbyllë lokalin se do ju. No fire, po ju më vlla im. Ju më zemra vllajt. Shyqyr që dole i era dagu. Je djalë pa blok, kena fol në privat. Vazhdo punën vaj, në TikTokun. Kështu pra, o ti Guç, tani se ngjo këtu se erdhi ky Aroni e pashtu, ka marr vesh të qifsha rob të Guç që të ka kap Aroni peng. Ne ata qifsha motrën që ja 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 po më gju Aroni. O Arono, ma bo Allah dhe vllai se po ngja sikur po bëj intrig, po me rob shpije nuk jam tu bëj intrig. Aron, nuk po bëj intrig. Më vdekshin rob. Thjesht po them, ka marr vesh o Guç o të qifsha familjen n'pjellë që të ka kap peshk, mos aman. Jo kush o rë. Pse mos e, pse mos me e nxjerr këtë? Ka marr vesh o Guç, që i thot mos thot. Jo, jo, ka marr vesh që të paska kap peng Aroni. Ta qifsha familjen n'pjellë. A ke bole me dal me sha Aronin? Dil o të qifsha motrën se du me forcu hasmit, du të bashkohem me gjithë hasmit e tu. A di sa inteligjent jam unë. Unë kë kam hasëm, shkoj i kap hasmin kryesor. I them do bëjna bashkë t'ja qim rëp bashk. Edhe tani do gjej hasmit e ty me të qi rëp. O motër qim, o motër qim, o ta qifsha familjen. Dil në Fier, hape live-in mes Fierit. O pidh motre, ti nuk je nga Fieri. Se Po ku ti si e, ç'lidhje ke ti me Fierin, ta qift Fieri motrën në pidh ty. A kupton, dhe mos më shkruani mu hajde në Fier. Unë për Fierin kam respekt e çoj në kom për ton fierakët. Për ton fierakët çoj në kom se janë çuna me bole. Edhe unë kam tën fisin në Fier. A kupton? Kam tën njerëz të mi i kam Fier. Edhe unë Fier visin në shtëpi time. Unë nuk Po e din gjithë ka kam unë Fier e ku shkoj unë Fier? E më hajnë karin kush do? A kupton? Ti vetëm dil, hape i live, hajde bëj i reklam Shqipëri. Pos ta qiva motrën ty dhe pronarit që do të marri ty për reklam do t'ja qi grun. Do t'ja qi grun. Nuk ma kari do të qi motrën pjell. O pjell motra se më ke ra në qafë. Nuk kam ra, nuk i bi kujt në qafë. Unë jam çun i urtë. Aman, po u tërbova ta qi motrën pjell. Si ta heqi fishën, ta qi fisin pjell. A more vesh, ta qi racën pjell. Bë me heq fishën. Motërqir çun, do ta qi motrën, do më futesh në burg ti. Motërqim, kam kërku unë me bë burg, unë unë pjell motre për ty i maj 3 vjet. Ta qi motrën. O fisqir, ty dhe merr çin doj kari. Merr kë kë doj kari ty nisu. Nisu o pjell motre i herë. O rëp qi muti se rri aty te te gjyshja. O ta se s'du me të sha gjyshen, se s'ka faj gjyshja jote. As nona jote s'ka faj se je ti rëp qir. Po ti po më sha, as familja ime s'ka faj, a kupton? As nusja ime s'ka faj. Shtatzan, me më sha ti mu grun shtatzan, o të qifsha motrën, po unë ta qi familjen në pjell. O ta qi familjen, kush ma sha mu familjen, o shoku. Po ku ti ha kari kush je mër, o pjell motre, ça ke bo ti mër të qifsha rëp. A, a, me tregun ça kam bo unë, me, me tregu ti ça kam bo unë, o pjell motre, ti nuk ke lidhje me mu, ti je mbeturin, a kupton, ti je pjell rëp shumë, ti je rëp qim, se s'du vetëm me sha, du me fol me argumenta. Ti je 37 vjeç dhe ke ardhë si pjell motre, rri te gjyshja. Miqe po rri te gjyshja, po po i ço dhe probleme edhe gjyshes. O pidh motre, po rri aty te gjyshja të qifsha robt, hani bukë me vezë aty, o pidh robsh. A, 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 a e ke pa në qa shpije je? O të qifsha familjen në pjell? E ke pa ku jeton? O rob qirë? Ti nuk ke as shpi, nuk ke as telefon, nuk ke as... Dilje boje si bos, ti motar qi muti, unë ta qi, unë nuk e du këtë audiencë, o pidh motre, se unë Unë jam mirë me 3000 veta, fitoj lekë, gjona, bëj lojë, kurse tani vetëm po ngjirrem. Ja ta pi dhe i gotë qifsha motrën, ja ta pi dhe i gotë. Ja ta pi dhe i gotë që karikohem tamam, qifsha rëp në pje. Se më keni bo me me ju qi motrat më dha, si ma... Si u martova më ja qifsha rëp, kisha qenë dhe një ca kohë beqar dhe t'ja kisha qi motrat në pje, dhe t'i kisha, do t'ju kisha hy mren në shtëpi do t'ju kisha qi rëp. Mren në shtëpi do të kisha hy, t'isha beqar, qifsha motrat. Po vetë se më vjen keq për familjen, du me shiju kalamajt e bërë. Jam tu bo fëmijën e dytë e më dhimbsen, kam shumë njerëz te shtëpia që i maj unë, po do t'ju qija motrat mos kisha. Pse u martova më ja qifsha motrën të kisha netet beqar dhe do t'ju qija motra, do t'ju hyja mren në shtëpi. Mren, mren, do të qija motrën. Ça të kisha mren në shtëpi, do t'ju qija rob të gjithëve si familje. A more vesh, o pill motrë, do t'hyja mren ere. Mren, mren në shtëpi, do të qija motrën. O këtë kafsh aty, ere, nuk ma kari, ai vjetër, ai vogël, ai madh, do t'ju qija motrat. Po ça të bëj se u martova, e vari kari. Edhe se kur isha beqari, a qiku, atë kari, mu beqari, u qiva motrat, futem burg për qeft karit. Po, u martova, vari karin e hangra. Po do të qi motrën, ty ta qi motrën, për ty e lej familjen rrugëve. Ty ta qi motrën, familjen rrugëve e lej. Ta qi racën mu më pjell, pjell motre. Rëp qim, do audienci, ta qifsha motrën, ti ke vjedh shpia bari, jo të qifsha rëp, del tu na bëdhe si burri mirë. O pjell motre, ti, Elhamil Dulha, o ta qifsha racën pjell, nuk je ti për Elhamil Dulha. Ti o motër qim, je një mashtrus, je një pjell motre, je një rëp qirë, je një çun pa sedër, një çun frikacak, një pjell motre, nuk e pi karakteri, acid na boje si serioz. Gucci, erë të qifsha rëp në pjell, y të qifsha familjen në pjell, ti qifsha, ta në shpin ta qifsha. O pjell motra, mos shaj, ik se të qiva rëpt edhe ty, ik se ta qiva motrën edhe ty. Pjell motra, unë me spat në dorë ti më thu mu, mos shaj, ik se të qiva rëp. Ta qiva motrën edhe ty, unë me spat në për dur tu pre pem ti, më thu mos pre pemën, ik se ta qiva motrën dhe pemën tate. Pjell rëpsh. Të shano barbon, ta qi grun ty, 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 ta, ty, ty, ty tjetri, si e ke emrin ti? Si e ke emrin ta shaj më karderin që ke në fis? Si e ke emrin se të qiva rëp? Si e ke emrin ta qi grun e më të fortit që ke? Si e ke emrin? Shkuj me adresën tate, ta qi motrën. Hajde, pidh rëpsh. O e Pjetra, o vllaj. Ta qi motrën pidh o dagu, më vdek motra, or, nu, or nuk jam or as askush, as i fort, as gangster, po kush, o vllaj, kur të preket familja, gjonat, po kush i qi motrën pidh se jetë kena, arbur, se s'jena tu ik si vari karsa nga kjo jetë, o vlla. Kush? Më shaka grun tjetri shtatzan, o vlla, pa i bë gjë, më vdek motra, po si kam bë në herë as hak as hile, o shok. O as si kam bë në herë as as ju kam fut në herë në temë. Del tu bë O Semi Dubai, ku je o baca Sem, ta pi god me ex për ty. O Guço, o të qifsha tan rëp të shpis. O bac ma bo hallat po po e shaj pak atë pidh ropshin. Edhe del o bac tu, ka dal tu ja marr karin goj Semit prap, o ta qifsha motrën, Semi Dubai dha buk me hëngër, o ropqim edhe ja përmyse bukën. Doli i keq Semi, ora, o të qifsha ropt mori në Dubai, dha miliona, dole nga burgu, dha miliona, o ropqir, edhe shave, tani ja lëpin karin Semi Dubai, nuk ta var më Semi, o ropqir. Semit mos ja merr më karin goj se ti shi ropt unë jam menaxheri i Semit t'qifsha ropt jam menaxher dhe avokat kam dy pozicione pidh ropsh mos fol më për Semin të qifsha familjen n'pjell ropqir ke bo dhe fëmijë ti tani je bo dhe me fëmijë ti pidh motre do ta qi grun do ta lej mbars a e di ça është mbars do të bëj me çun pidh ropsh Unë bëj vetëm çuna, sperma ime është vetëm vetëm sperm çunash qifsha ropt. Unë kur e derdhi spermën në çun, nuk ka sperm goce te mu, qifsha motrën. Sperma ime është vetëm meshkuj, qifsha ropt. Po do me ta bë nej çun, më thuj se ke goc. Të bëj me çun qifsha motrën, kam sperm që sa herë që qi del vetëm vetëm meshkuj, qifsha ropt. Nuk pjedhi femra, unë pjedh veç meshkuj. Pu ta qifsha familjen pjedh. Hajde o Semi Dubai ta gëzosh. Motër qirë. Ta qifsha familjen mu m'pjell. Do të shaj për di, do të qi ropt. A i ke pi ilaçe ta qifsha racën. Elhamil dulha. Shia motrën pjellëlla. Elhamil dulha. O motër qim. Elhamil dulha tu sha femra shtatzan mor mor të qifsha ropt në pjell. Ti duke bërë bamirësi, ti pjell motre, tani do flas pak me me delikatesë që të kuptojnë dhe njerëzit. O motër qim, ti këtu provove me bo si hoxhë. Kupton? Me bo si njeriu mirë, me bo si Me bo si pidhropsh, me, me pak fjalë, mos ta zgjas shumë. Unë, kushdo që ma ka sha familjen, dalin një njoni, mo pidhi somës, që ma sha familjen mu, unë ja qi grun, mu m'pidhe rëp, më pidhe ça të ketë. Sidomos tani që kam fuqi. Ja kupton, tani që kam fuqi, ju qi motrat në pjell. Ça të bëja kur s'kisha mundësi vari karin, ça t'ju hasha karin. Po tani që kam mundësi, ju qi rëp, ju, ju shkri pidha motrat. Prandaj dale bëj kështu si horr. Se i kam krahët e ngrota. I kam krahët e ngrota, ju qi motrat me krejta, le që jam vetë herë, kam ora, du. E di ça shpenzimi kam unë. Tre Jägermeister, ti pi, po ti pi me eks, jo kështu avash avash. Edhe, shife ça ju bëj. Je bo gango kot e funit. Po jam bërë gango se më shajnë familjen, o vlla. Bo e keqa gango, po pse ere, kush ere, ça ka ere, ju qiva motra, kallashin dorë, ju qiva racën. Pse ere, kush, Ça? Kush po e rru karin? Kush? Kush? Për atë pidh motrën që e ma gjyshi atje? Atë rëp qim? I ço dhe halle gjyshesh, o pidh motre. Dil nga ne ku je, të qifsha rëp, dil i herë. Dil mër i herë, vetëm dil i herë mër të qifsha rëp, dil i herë. Dil mër dil o motër qim, vetëm dil i herë, pas ta qiva motrën. Do bëj emër me ty unë, o rëp qirë. Unë do bëj emër me ty, o të qifsha fisin. Më ka ardhë rasti. Do bëj emër. Dil nga shpia. Kush me dal nga shpia? Ku t'ju doj kari? Ku t'ju doj kari, pidha motre? A do dal tani me life up? Ku t'ju doj kari? E nisur në allias ju qifsha motrat. Më vdek çuni, nëse nuk ju gjujnë kallash. Më vdek Denaro, se s'du me e zënë be. Më vdek ta i djal. Më vdek shintan familja. Më vdek djali i vogël. Nëse nuk ja u qi motrat në kallash, qofsha më pidhi motrës. Ja u qi motrat o kara. O, o ku më ha më kari, unë s'di ku të fus kokën, o pidha motre. Burgu është me mjalt, me rëp shpije. Ta shi familjen pidh. Dil pra. Ku me dal qifsha motrën? Ku? Ku me dal? Shkruj me emër, ta shi grun ty, shkruj emër mbi emër, hajde me emër mbi emër dal. Hajde të fus live të shof që e në allias dal. Ku me dal qifsha motrën pidh? Ku me dal? Ju qi motrën pidh, veçëm nisrin allias, po s'ju qiva racën. Pjedh motrë. Ku me dal? Dil. Kari, nuk jam Gucci unë, dil, dil, unë ju qi rëp, ju dal në kallash, ju u qi racën pjell. Vini në allia se t'ju dal. Ku me dal? Se jam unë, rrot kari me dal rrugë kot, ju qiva motra. Dilni në allia se hajdeni. Ku t'i çohet kari dhe të vi. Kujt i kena ran, ha, kujt i kena ndonjonit ndonji hak a sile, a borxha, a i kena bo ndonjonit ndonji gol, thuj të vi. Kurrë n'jetë time s'kam bo as gol, as futje, as asnjonit. Në jetën time s'kam bo njëherë gol. Nuk e di ça do të thotë me i bo dikujt gol. Pse s'e sha Aronin, mër të qifsha rëp në pjell. O Guç, o të qifsha familjen në pjell. O të qifsha grun në pjell. Ata anglezen që ke marrë, ta shi anglezen. Ta shi anglezen në pjellun. Oh, no way, man, kari në pjell, man. Po, po, no way, man, kari në pjell, man, man. Tu ta shi grun, kari në pjell. No way, man, no, no, yes, man, kari në pjell, man. Ta shi grun. A more vesh? No way, man, po, po, kari në pjell, man. Ta shi grunun, rëpqirë. Pse s'e sha Aronin, qifsha motrën në pjell. Ka marrë peng Aroni. Kapni lajmin, Aroni me rëpsh info sigurt. Më ka ardhë dije, po interesohem për me të shi rëp të gush, do të shi familjen në gush, ty nuk do të lej, o motrë qirë, do të shi motrën, do të shi motrën. Më kanë marrë edhe një ca njerëz në telefon dije, një ca gango, më vdek, më vdek Denaro, më vdek Çuni, më vdek djali, më kanë marrë në telefon, nivel që ta shin fisin pill të zhdukin nga veni ku je aty. I kam thënë leje. Ja, i kam thënë leje se do t'ja shi rëp vet. Se s'du me ngatru njerëz për për TikTok, po du të të shi rëp në pjell. Do jap prova me ty, o motrë qim, do bëj emër me ty. Do të shi rëp. Me ty do bëj emër. Pjell rëpsh. A ke i fije sedrë të qifsha motrën, nisu në allias, të qifsha rëp, ke bo dhe burg ti, ke bo dhe gjithat burg ti, rëp qirë. Ke bo dhe gjithat burg ti, pjedh motra dhe s'ke sedër. Hyrë se të shiva rëp. Hyrë se të shiva familjen pjedh. Hyrë se të shiva rëp çun pa sedër. Motër qirë. No way, man, ta shi grun pjell. Do ta bëj dhe shurrën te varri babës, pjedh rëpshti, dhe do të kam për ta nis video. Motër qirë. Do të gjej varrin e babës dhe do ta shurroj pjedh motrë dhe me ardh qifsha motrën. Dilni shani prap nëpër internet. Motër qirë. Edhe dil bëj prap si gangster ti. Kur ta shurroj babën në varr. Pjedh motrë. Dil, dil, dil. O pjedh ropsha, ju që shkoni dil, dil, dil. Ju qiva ropt edhe juve. Ju qi motrën edhe juve. Gjithë qa jeni që më shtuni dil, dil. Ju qiva ropt edhe juve. Ku me dal? Pjedh motrës juj. Mos dil se ka se s'ka në i pjedh motrë. Le që s'jam në allias herë. S'jam në allias herë. S'jam në allias, po të vinë njoni në allias, më thotë që jam në allias, po le që s'kam nevojën me se ka atje me i telefonat ta shin motrën në allias e shifni me Google Maps ju qifsha ropt alliasin. Në allias ka vetëm çeçen. Ta shin motrën ata, s'ka me ata, janë Gjithë psikopata, ta shin motrën. Gjithë fajtexhi, u bu bu, ti shin ropt atje. Motër shin, veç me Alliasin mos e kruj. Se Alliasin mos e përmen. Alliasin ke punë me mu, po Alliasin mos e përmen, ta shin motrën. Veç fajtexhi ke atje, ti shin ropt. Na more vesh. Edhe ti Franci në burg atje. Ty nuk du me të shajt mo nga ropt. Po ngjo Franc. Kur dalësh nga burgu kam me ta fut karrotën mu në byth. Për kokë të çunit. Në mes të Elbasanit. Do të shin ropt ata të Elbasanit ty, pidh ropsh. Se ke përmend ca ca emra që nuk e ke idenë ti ça gabimi ke bë. A ngjove, o Franci i zi, o ta qifsha Se un kam shok edhe dora zez, ma boni Allah ju dora zez o vllai, se s'kam gjo me ju. Po ky rëpqimi, s'du t'i them gabel, se un kam shok gabel, kam harë buk me gabel, janë njerëz të mirë dhe janë njerëz. Po ky është një rëpqim që quhet gabel, jo gabel që është i zi, po është gabel pidhropsh në karakter, kupton? Është motërqim, o, o Franci i zi, ka me ta shi racën në pjell, më vdek çuni ka na me të fut karrotën mu në byth, për kokë denarës, në mes të Elbasanit. Mes në, më shkruajnë privat dhe do të them kush ka për ta fut karrotën. Edhe dil çaje. Motërqim i zi, o pidhropsh i zi, ti do bësh emër ti, rëpqim, tu bë ti si gangster. O, do, do ta fus karrotën në byth, për kokë çunit, se ke shajt ca rëpqi që nuk e di ti ka ka ke shajt. A kupton, je atje në burg, në kat tret, se kam dash me të gjujt në burg ty, se s'ma kari për 5.000 euro mu. Je në kat tret ti, Franci i zi, je në kat tret, edhe nuk je te sektori bythqirave. A kupton, je te sektori kurvave, te sektori legenave, të qifsha rëp në pjell. Ke bo i vjedhje si rëpqir dhe je fut te sektori rëpqimave. A kupton? Ka nëpër burgje shumë lloj sektorash që quhen sektori gangsterave, sektori, kurse ti je te sektori piçkave, te sektori ropqirave që fshehen. Kupton? Po do dalësh nga burgu ka me ta qi racën pjell. Po ke ndonjë gangster në fis, thuj ta qifsha grun mu në pjell. Çin ke më të fortin e fisit, tat, nuk ka faj, thuj ta qifsha grun. Po nuk pati gru ta qifsha. Motrën thuj. A kupton? Çi të kesh më të fortin fis, çoja këtë video thuj ta qifsha grun tha Kozaku. A more vesh, kë të ke më më karderrin e fisit, ja qi grun, po pati gocë, ja qi dhe gocën. A mirë. Nuk ma kari mu, ty motërqim i zi, po të them ke bë një gabim, që më vdek çuni, kur dalësh nga burgu ke për ta kuptu se ça gabimi ke bë. Kanë për të fut karrotën, më vdek djali kanë për të fut karrotën. Se ke shajt ca njerëz që me ta thënë s'e beson. Prite, ça ke thënë? O ti Faton Murati, ça ke ti, rrikën zvitë, ta qi motrën pjellë ty, ta qi grun ty, motrë qirë, ta qi varëp ty, pjellë pjellë ta qi rëp mund pjellë. A more vesh ti, ta qi grun. Prit ta, ta bëj fotot nxjerr tu, ta qi motrën të digjeneroj para 10.000 veta. Ta qiva grun ty, motër qirë Zvicre, ta qi rëp ty, pjellë rëpsh. Komento dhe herë se mike, rëpqim Zvicre, ta qi, ta qi gjithë fisin ty. A more vesh? A more vesh? Pranoje Gucin, ik ere kara. Ik një ere, byth shira, të fus Gucci, Gucci do famë. Të kërko Gucci, i erë të qifsha rëp, thuj Gucci. O, ti me këtë emrin Faton, ta qi grun mu në pjell. Ta qi dhe gocën, po ke gocën në shpi. Po ke çun, ta qi dhe çunin në byll, ça të kesh? Ke frikë se nuk e shtin, ik se, e, gjoti kari, do të shaj dhe ty nga rë, po ik se jam me spat në dorë dhe, po ik kar. O, Franci zi, e më faton, nuk komenton mo, të qifsha rëp në pjellë, ke frikë se të nxjerr grun aty, do të gjej grun, gocën e tezës, gocën e xhajës, do t'ju qi rëp si fis pastaj, edhe nuk më ha kari se kush je. Kam qef të kesh dhe lek, të qifsha racën në pjell. Disa qef kem të kesh lek, kem me probleme me ndonjonin me lek, të qifsha rëpt. Ke frikë, thoj me fut Gucin, po ikër kara se s'do fusëm Gucin shaj me rëpt, se ju qiva rëpt, edhe juve që thoni ke frikë. Ikni, rëp qima, jashtë ju qiva rëpt. O moderator, a mi ishin këta pil motra që shkruajnë, fut atë fut. Nuk jam unë tip që hy shaj me rëpt. Ai është njeri pa sedër, o vllai. Ai, unë i them do të shurroj te varri babës, ai vjen me hy live me mu. Hajde në fier, po thot. Thuj ta qifshin motrën gjithë fierakët, thuj. Ça janë fierak, ta qifshin motrën edhe grun kurv që ke marrë në Angli. Ta qifshin grun, thuj. Ka marrë grun kurv, thuj. Ta qifshin të gjithë, thuj, si, si TikTok. Në ashtu të qa, po më plas kari, ai do audiencë. Ai sham nga rëp, kush ikën nga live-i im këtu me pa të pjell motre. O James Bond, o vlla im. Po le të shaj, më, unë un kam ja shurru babën në varr atit, kam ja bë shurrën mu te varri babës. Edhe kam e nxjerr në internet. Do them, ky më shajti grun shtatzan, unë i shurrova te varri babës. Ma, ma kari mu, se ça bëna. Pse më bishe, gruja ime, a, e kena gjetë në rrugë? Gruja ime me fëmijë në bark, me ma shaj mu grun, unë vari kari, në? Jo, jo, do të shurroj te varri babit. Po ke sedër, hajde në allias. Rëpqirë. Sa inat e kam atë pjell motrën. Sa inat e kam atë pjell motra, atë Gucci më. O ja qifsha rëp në pjell më dha. O Gucci, o të qifsha rëp në ngoj. O Gucci, o pjell rëpsh. O Gucci, o rëpqir. O Gucci, o gruqim. O Gucci, o të qifsha rëp në ngoj. O Gucci, o të shurrofsha mu te varri babës. O Gucci, o të qifsha babën në varr. Sha do me të sha mo, të qifsha motrën në pjell. S'kam qa me të sha mo, pjell rëpsh. Në ke shajt grun, shtatzan pa të pas asi borxh, ta qi familjen në pjell, ta qi nanën në byth, ta qi motrën në goj, ta qi qa të kesh. Hajde në fier. Thuj dalin mes fierit. Thuj dil tani live mes fierit, të nisem dhe unë. Thuj dali live. Unë ja qi motrën atit, edhe në fier. Fut, tha, po do fama ai motërqiri, ai do ta shash, ti, ti thush që do të shurroj te varri babit, ai nuk e rrun karin, po pa numrat. Unë nuk jam rëpqim si këta, që shahen nga ropt edhe të hy këtu të shahen me ropt me të. A kupton? Për me ngrejt audiencën guç rëpqiri. Kupton, Gucci tani është me 1000 veta ka qenë. Kupton, Gucci do me ngrejt audiencën. Kupton? Thuj Gucci të vinë Allias t'ja qi robt në gojë. Thuj të vinë Allias. Ka dalë. Më plasi kari se ka dalë. Thuj të vinë Allias t'ja qi familjen në pjell. Po pse kari a mund të shkoj në njërit, më thotë hajde këtu ku jam unë. Të vijë ai ku jam unë. Në Allias, jo Gucci, po edhe pilli motrës Gucci-t nuk vjen dot, se ja qi grun pjell Gucci-t. Thuj të vinë Allias t'ja qi motrën. Po si dola me kallash, qofsha mo pill ropshi shqiptar. Gucci dhe me edhe me çin të ketë Gucci mrapa. Ja qi rop në pjell kush hyn punët e mia. Me më shajt mu grun shtatzan Gucci, edhe me marrë mu në njoni për Gucci-n. Rop në pjell ja qi dhe atij të dytit. Ja qi rop tjerë Gucci-t, pastaj ja qi rop dhe atij që vjen për Gucci-n, për mu. Se si kam ra hak. A, me i ra në hak Gucci-t unë, po, kam gabim. Po Gucci po sha grun time, por me marrë audiencë. A kupto, po sha grun time shtatzan, pa i bo gjë. Hiç, o vlla, pa, pa e cënu. Unë ja qi familjen Gucci-t, ja qi grun mu në pjell, atë anglezën që ka. Ka marrë i kurvë që u ka pas qi me lek në Angli, ka pas punu OnlyFans e kështu. Gruja Gucci-t punon OnlyFans, o çuna. A kupton? Gruja Gucci-t është një rëpqime që është qi me lek. Po për zotin është e vërtet. Po e di mër kam informacione, e ka kap Aroni pen Gucci-n, o vlla. Më vdek familja. Gruja Gucci-t është një rëpqime që ka punu OnlyFans, u ka pas qi me lek, e ka qi ky kari për herë të parë, a derdh mren direkt kari. Me rëp shpije. Sa e ka qi e derdh mren? A derdh mren, ka bë fmi Gucci. Ka gru Gucci ër, ja qifsha grun, o Gucci ta qifsha grun pjell. Ke bë goc, a do me ta bëj çun o vllai? Më rëp shpije, o Gucci, ke bë goc, a do çun? Po do çun më thuj. Dy viza mall du edhe një 4-5 gota alkool. A kupton, nuk është se kërkojmë një gjë të madhe. Leje se gjynaf thot. O bisha, po edhe gruaja ime është gjynaf, edhe unë jam gjynaf. Ja kupton se unë sa kam sha kurrë atë, as se e kam ngacmu. A kupton? Gucci-t, o Gucci, do ti e ke marr grun një kurv që ka qenë në OnlyFans. Gruaja jote u ka pas qi me lek në internet, o shok, ka qenë escort. A kupton me me fatur. A kupton, hajde këtu, hajde atje. Dhe ti je një rëpshim që e ke shi për herë të parë, e, e ke derdh direkt mren ti kari. Nuk di ti me nxjerr karin jashtë. A kupton, ti je pjedh rëpsh. Edhe, këshu puna, Guço. Këshu puna, Guç. Ta qifsha familjen o Guç. Ta qifsha robt o Guç. Sa çun me sedër qeke, mër të qifsha robt. Kaq sedër, më nuk e di si kanë majt shok ty e pidh rob, se ti tën jetën këtë karakter ke pas. Na kupton, ti i shajt edhe shokët e tu, o motër qim, i shajt e HB-t, HB-t, i ke shajt pa të bë gjë ata. I ke shajt çunat, o.